shpërdorimin e detyrës së kriminalistit apo të kryetarit të bashkisë. Në aspekti juridik i saj dhe unë aty do doja të ndalesha fillimisht se tek e fundit kemi disa çështje të hapura se kemi parasysh janë të ndara secila prej çështjeve të inceneratorëve të hapura në spak dhe që nuk po çojnë asgjë kundi, pavarësisht denoncimeve që kanë ardhur nga Partia e Lirisë, nga opozita ndërsi, nga një pjesë e vogël e mediave e kështu me radhë. Ju thatë që ka një kontratë specifike, janë pagesa që tashmë i kanë kaluar dhe ne jemi ndarë po, në 54 milion dollar. Për këtë shërbim, për një shërbim që nuk është kryer. Nëse shohim këto pamje, vetëm duke parë këto pamje, do duhet që të ketë element të rinj që SPAK duhet i marë pa tjetër në vëzhgim, duhet t'i përfshin në dosjet që tashmë janë depozituara. Jo vetëm prokurori, jo vetëm prokurorët e SPAK-ut, të cilët janë për atë punë. Po edhe një student i vitit parë, edhe një student i vitit parë juridikut, edhe një person që ka një arsim tjetër nga ai juridik, e kupton që aty është një mashtrim, sepse aty shkojnë, premton tjetër gjë kompania, kryeministri thoshte në ka gënjur në komisionet i morë, thoshte aty shkojnë, trajtojnë mbetje, diferencohen, edhe digjen. Këndër gjithmonë, apo jo, zëti Bremnari, se është një element tjetër që unë dhe në vesi pyetje. Është një vëzhgim që ju e keni bërë vazhdimisht, apo jo? Në 6 muaj, në 180 ditë, zonja Kryemadhi është dedikuar me stafin e saj, me ekspert ndryshëm, dhe kanë bërë këtë investigimi cili është real. Pra, për ta thënë, është real. Kjo është real, kjo nuk është një rast. Jo, jo. Po ju shikoni, vetëm në atë video, janë disa data, është 31 dhjetor, është data 25 dhjetor, është muaj tetor, pra janë të shtrirë. Ky është procesi ndodh gjithmonë. Ky është procesi real çfarë ndodh në landfillin e Sharrës, i cili sipas kontratës koncesionare që ne kemi dhe paguajm aq shtrenjt, duhet të ishte një vend i cili do të ishte shembull në rajon. Në vërtetë është shembull vetëm për korrupsionin që ata bëjnë. Shikojeni se si ato mbetje urbane atje rrezikojnë shëndetin ton për ditë dhe ne e paguajmë me lekët tona. Ky është absurdi më i madh. Dhe prandaj edhe materiali sot i prezantuar është i tillë që ne kemi dhënë kontrast. Çfarë deklaron kryeministri? Çfarë deklaron kryetari i bashkisë? Çfarë deklarojnë përfaqësuesit e kompanisë? Çfarë paguajmë ne dhe çfarë marrim? Pra është kaq i qartë për çdo njeri, besoj që për SPAK-un do të jetë alarmante, sepse unë e kuptoj që ndoshta ata nuk i kanë resurset ose nuk i kanë patur për ta verifikuar këtë gjë. Por tashmë që e vërteta është aty, a mund ta mohojmë dot? Të jeni gazetarë dhe kuptoni që aty e çfarë po ndodh. Unë thash fakt një investigim gazetaresk i profilit gazetareskës nëse e shohim. Zoti Ibrahimllari, ka disa ligje në fakt që shkelen vetëm në një, nëse shohim një